Në 24 orët që lan pas, ju bëjmë dije se ka vijuar puna në teren për identifikimin e rasteve të reja, gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitive. Dje janë testuar 236 persona të dyshuar, nga cilët 45 personel shëndetësor, kryesisht në Spitalin e Shkodrës. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 8 raste pozitive me COVID, 6 në qytetin e Tiranës, 1 rast personel shëndetësor në Shkodër dhe 1 rast personel shëndetësor në Kukës. Deri në këto momente, janë testuar 4306 raste të dyshuara, prej të cilëve janë konfirmuar 475 raste në total. Si të shihet nga grafiku, prirja e pozitivitetit të mostrave të testuara ka që ndryshmëri të rasteve të konfirmuara gjatë këture dy javëve. 24 qytetarë nuk e kanë fituar betejën e COVID-19 me gjithë përpjekjet e personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 16 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe lista në total ka shkuar me 248 pacientë. Ju informojmë se në shërbimin e smundjeve infektive, aktualisht janë 37 të hospitalizuar, 5 pacientë janë në terapi intensive dhe 1 rast është intubuar. Në spitalin COVID-2, spitalin Shefqet Ndroqi, janë 9 pacientë të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, 4 prej të cilve janë të intubuar. Në të dy spitalit, COVID-1 dhe COVID-2, aktualisht marrin shërbim 26 pacientë në total. Harta e të prekurve COVID-19 në Shqipëri shtrihet për herë të parë në Kukës, zgjerohet në Tiranë dhe në Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive mbizotëron në Tiranë me 227 raste, Durrës 42 raste, Lushnjë 6 raste, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korç 17, Vlorë 5 raste, Shkodër 71, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13 raste, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3, Kukës 1 rast. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e distancimit social. Në këto momente është shumë e rëndësishme dhe kërkohet përgjegjshmëri nga ana e të gjithë qytetarëve për të respektuar distancimin social dhe ruajtjen e higjienës personale. Është e rëndësishme që masat e kontrollit infeksionit duhet të respektohen maksimalisht brenda familjeve duke evituar çdo vizitë dhe duke shmangur vajtjen tek familjarët e njëri dhe tek njëri tjetri për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të smundjes COVID-19, ju lutem telefononi 127-ën. Për çdo pyetje apo informacion për COVID-19, telefononi në linjën e gjerbër 0800 20 20.